kur të tjerët dëgjonin, ju ngrini të pyetje. Kur të tjerët ndoqën një drejtim të sigurt, ju ishit tashmë në një rrugë të pashkelur. Kur të tjerët kërkonin siguri, ju kërkuat aventurën. Kur të tjerët zgjodhën rehatin, ju nisët në eksplorim. Kur të tjerët mendonin të sotmen, ju hodhët hapin tek e nesërmja. Kur të tjerët i than jo ndryshimit, ju e përqafuat atë. Për ju shërbimet e bankës duhet jenë të thjeshta, të shpejta dhe të sigurta. Raiffeisen On, frymzuar nga ju. Platforma e re digjitale nga Raiffeisen Bank. Kujtohemi për çdo gjë, pushimet, natyrën, ditëlindje, parti, punën, por rrallë për shëndetin. Telekom kujdeset për ju, jo vetëm me fjalë. Prandaj ju kemi sjell One Life, programi shëndetësor falas për të gjithë. Çdo klient Telekom mund të përfitojë vizitën